On this day. 1770, lindi kryeministri Mbretërisë së Bashkuar Robert Jenkinson, njëkohësisht mbante edhe titullin Duka i dytë i Liverpoolit. 20 ditor 1843, lindi Susan Blow, edukatori amerikani që kryu për të parë strukturën e edukimit parashkollor, a njëtë si nëna e kopshteve dhe çerdheve. 1828 është viti lindjes së të famshmit Paul Gauguin, piktorit francez post-impresionist. Sot është edhe ditëlindja e Clarence DeMar, maratonomaku 7-herë fitues i maratonës së Bostonit, lindi në Ohio në vitin 1888. Më 20 ditor 1917 u lind Jazim Turdiu, profesor metodist, mësues i popullit, për kontributin e tij në lëmin arsimit, cilësohet pjesë e plejadës arsimtarëve të paspavarësisë, si e Qerem Çabe apo Arshi Pipa. 1970 ka lindur edhe Dean Martin, i njohur edhe me emrin Dino Paul Crocetti, këngëtar i njohur amerikan, komedian dhe aktor. 20 ditor 1940 është ditëlindja e Tom Jones, këngëtari Walesian i famshëm me singullin What New Pussycat. Sot është edhe ditëlindja e Muammar Gaddafit, lideri revolucionar i Libisë, lindi në 1942 dhe u vra në 2011, gjatë të ashtu quajturës pranvera arabe. 20 ditor 1952 lindi Liam Neeson, aktori famshëm irlandez që ka luajtur në filma si Lista e Schindlerit apo Të Mirët. Në 20 ditor 1959 lindi në Columbus, Indiana, Mike Pence, zëvendës presidentit 48 i Shteteve të Bashkuara. On this